s'ka nevoj të përmenësh. Në nënshkrimet e qytetarëve të Kosovës që i mblodhi vetëvendosje, ende nuk i janë dorëzuar asnjë institucioni. Peticioni këtij subjekti politik me të cilin po kërkojnë zgjidhjet e reja nuk do të mbarojë, ashtu siç ishte para parë kur nisi në fillim të qershorit. Mbledhja në shkrimeve potencialisht është menduar që të zgjatë 30 ditë, pra një muaj, dhe pas një muaj do të dalim me numrin e në shkrimeve që do ta mbledhin për këtë. Tashmë pasi ka kaluar mes një muaj, ka ndryshim plani. Zëdhënësi i vetëvendosjes për parim kryeziu po thotë se kanë shtyë afatin për shkak të interesimit të qytetarëve. Peticioni vazhdon për ashkohë sa interesimi vazhdon. Dhe në një moment të caktuar, pasi që të ketë një vlerësim mbi interesimin e qytetarëve, ky peticion, sipas kërkesave të zakonshme e të rregullta, do t'i dorëzohet Kuvendit të Republikës Kosovës. Me rreth 250.000 nënshkrime të mbledhura, në vetëvendosje vazhdojnë kërkesën për zgjedhje. Ne asnjëherë nuk kemi kërkuar që zgjedhjet të mbahen në pikën e pandemisë. Edhe nëse mbahen në kohë pandemie, sipas tyre duhet të merren masat konform rekomandimeve të institucioneve shëndetësore. Ky subjekt beson se do merret parasysh kërkesa për zgjedhje, me sipas tyre po del të jetë peticioni me më së shumtë nënshkrime në Kosovën e pas luftës.